Jacqueline Lekatari ka folur për kritika dhe dhunimin sistematik që ajo ka ndjerë jo vetëm nga komentet e shumta online, por edhe nga ish partneri saj gjatë lidhjes së tyre. Ajo ka treguar se është dhunuar sistematikisht kur nuk është respektuar opinioni saj, prezenca në punë si dhe kur nuk është respektuar. Lekatari ka thënë se atëherë ka kuptuar që nuk ka qenë aq e fortë dhe aq feministe sa duhet.